tani unë dua të pyes palët. Është realisht në pikpyetje në këtë moment që jemi, zoti Gjiknuri, vota e emigrantëve, duke marrë parasysh sugjerimet e kryekomisionerit Celibashi? Faleminderit. Në fakt zoti Celibashi është ai që është përgjegjës për zbatimin e kodit zgjedhor ku vjen puna për votën e diasporës, pra votën nga në distancë ose qytetarët e shqiptarë që jetojnë jashtë vendit. Sipas asaj që ai thotë, unë nuk dua ta vënë dyshim sepse janë konsultime zyrtare që ai ka bërë me operatorët e ndryshëm të postave. Ata e nxjerrin si shqetësim që koha nga momenti kur fleta e votimit është e printuar deri në ditën e votimit është shumë e shkurtër, pra është 20 e ca ditë, e cila nuk mjafton për dërgimin dhe kthimin e zarfit. Ky është shqetësimi, që ky është shqetësim teknik. Kjo letër ka mbritur. Kjo letër ka mbritur tek ju. Po, po. Ju aty duhet dalë. Jeni të shqetësuar pas problemi duhet ta zhveshë nga ana politike. Problemi nuk është politik, është çështje dëshire partish. Pra, kur kryem amendimin në kodin zgjedhor, të gjithë ishim dakord me ato afate që përcakton kodi zgjedhor për paraqitjen e listës sepse i kemi quajtur afate të arsyeshme. 50 ditë përpara ditës së zgjedhjeve, paraqitje lista e kandidatëve ishte kohë mjaftueshme për të printuar fletat e tjera si këto. Tashi hyri një variabël e re që quhet variabla e votës së diasporës. Ne nuk kishim gjendje sepse nuk e kishim. Do ta bëjmë analizën me kalimin e kohës, por si fillim duhet të di a jeni njësoj të shqetësuar si zoti Celibashi. Në momentin që organi i ngarkuar për zbatimin e këtij procesi thotë që vota është në rrezik, ne jemi të shqetësuar dhe mendojmë që zgjidhja është zgjidhje ligjore. Partia Socialiste është të shqetësuar, Partia Demokratike, zoti Kaso, se besoj kjo letër ka mbritur edhe në Partinë Demokratike, sepse ishte drejtuar gjithë partive të tjera.